gjitha këto janë pastaj të, të mbledhura tek vështirësia e madhe që sot kanë shqiptarët që janë emigracion për të transferuar paratë në Shqipëri dhe për të bler dhe për të bërë transakcione në Shqipëri dhe për të investuar në Shqipëri pa u vënë në, në shënjestrën e organeve lizbatuese dhe pa qënë të dyshuar se i përkasin ndo një rjeti apo ndo një teritori të botës krimit. Dhe për balë të gjitha argumentave që nuk për i rështoj se duen orë për i rështuar të gjitha, ajo që vjen si, si kundështi kolektive ndaj nesh për të bërë këtë akt është se shqiptarët janë kriminel dhe janë përfshirë në krim. Natyrisht që ne kemi kontribuar masivisht për turpin tonë si politikë këtu në Shqipëri, po edhe si media, për ta, për ta furnizuar dhe për ta ngjizur këtë imazh skandaloz, ndërkohë që krejt e kundër ta është vërtet. Shqiptarët sot janë kontributorë të rëndësishëm në ekonomitë e vendeve ku kanë emigruar, janë kontributorë të rëndësishëm në të gjitha nivellet, dhe pa tjetër që si të gjitha komunitetet, si të gjitha bashkësit, si në të gjitha vëndet, me qytetarët e tyre dhe njerëzit e komësisë së vëndit përkadhës, edhe shqiptarët kanë elementet e palishmërisë dhe të, të krimit, ku nuk bëjnë dalim dhe nuk i përbëjnë në një risi apo në një veçanti, dhe mbi të gjitha ku s'do të harruar asnjëherë, dhe këtë gjë unë e kam përsëritur dhe përsërit sa herë që konfrontohem me këtë lloj paragjykimi, që mbase patjetër shqiptarët që i kanë hyrë rrugës paligjshmërisë dhe të krimit janë element shqetësus në shoqëri të caktuar, por tregun e drogës, tregun e prostitucionit, tregun e pastrimit parave, tregun e të këqijave nuk e kanë krijuar shqiptarët. E kanë gjetur mes tyre dhe thjesht janë bërë pjesë e tij.